Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit Daldi në emisionin Fokus. Qendra Solidaritetit dhe Avancimit u themeluar në vitin 2007 në Preshevë me emrin QSA. Në realizim të misionit të saj në vitin 2009 filloi të zgjeroi rrjetin e saj. Fillimisht u themelua qendra në Zvicër, për të pasur me qendrat e tjera në Maqedoni, Gjermani, Belgjik dhe Austri. Këtë hyrje të nderuar shikues e bën pikërisht se sonde kam të ftuar përfaqësues të Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit në Preshevë. Do të flasim për 10 vjetorin e QSA-s, përgjithësi do flasim për projektet e realizuara të Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit në Preshevë. Fillimisht do ta bëj prezantimin e mysafirëve të cilët kanë përgjigjur ftesës dhe kanë ardhur sonte të na nderojnë këtu në studion e Televizionit Daldi. Me mua mysafiri i parë në studio është Mustafa Kamberi, sekretari i përgjithshëm i QSA-s. Mirëmbrëma zotëri dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Po në ana tjetër është Ramadan Dalipi, kryetari i QSA-s në Preshevë. Mirëmbrëma zot Dalipi dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Po mysafiri i fundit e mua sonte është Ismail Ali, kryetari i QSA-s në Gjermani. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, ju përshëndes. Zoti Kamberi, si sekretari i përgjithshëm do flasim me ju në fillim, keni një përgjegjësi pak më të madhe, jeni sekretari i përgjithshëm i QSA-s që përfshin këtu në Preshevë, në Maqedoni dhe në Evropë, në diasporë. Apo na thoni se të përshkruani një përshkrim të shkurtër këtë 10 vjeçarin të QSA-s që ka filluar që nga viti 2007, ku keni qenë edhe ju, jeni tani i pranishëm si sekretar. Qendra Solidaritetit dhe Avancimit, siç e thekët edhe ju, ka filluar në vitin 2007, atëherë me emrin Qendra Solidaritetit Humanitar. Atëherë ishte vullneti i mirë i disa të rive këtu fillimisht në Preshevë, që donin të fillonin diçka që tjetë e vazhdueshme, që tjetë e qëndrueshme dhe që tjetë profesionale. Në fillim, ideja që ekziston sot nuk ishte edhe kështu e qartë sikur që është sot, por ishte vullneti ajo dhe dëshira për të formuar diçka stabile, diçka që do të jetë si shembull i mirë për shoqërinë këtu për neve, për pasardhësit tonë dhe për gjithë ata që do të vinë mbas neve, ku do të mund që të shkojnë edhe hapave që i kemi filluar ne. Kjo ishte domethënë ideja fillestare dhe më së ndaj siç e thekët edhe ju, filluam të zgjerojmë idenë tonë dhe rrjetin tonë në vitet në vazhdim. Zoti Dalipi, për fillim do të si shkon në përgjithësi organizimi i QSA-s këtu në Ballkan, le të themi pikërisht në Preshevë dhe Maqedoni. Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit, si çdo organizatë e mirëfillt, natyrisht që ka strukturën e vet organizative. Ka një kryesi e cila ka një numër të caktuar të anëtarëve dhe kjo kryesi vjen nga një kuvend që mbahet dhe është kjo strukturë e cila merret me vazhdimsinë e punëve, kryen e punëve në organizimin e përgjithësi të aktiviteteve tona që zhvillohen qoftë këtu në Lugin ose edhe në Maqedoni. Zoti Ismail, mund të thoni se si shkon organizimi dhe koordinimi i qendrave të QSA-s në diasporë, meqense vini ju nga Gjermania? Koordinimi dhe organizimi në diasporë shkon në farloje teknikisht si shkon edhe këtu. Domethënë janë ligjërisht janë themeluar qendrat sipas ligjeve të shtetit ku janë ato dhe funksionalizohen përmes një kryesie e cila i kryen punët shkallon të kryen për një organizatë. Por na u kuptohemi sidomos si një organizatë që ka ndëlidh edhe antar, domethënë nuk përbëhet vetëm nga kryesit, po jemi një rrjet e cili donte rrjetëzoje domethënë diasporën, jo vetëm disa persona të caktuara. Zoti Mustafa, a mund të na thoni se jeni sekretar përgjithshëm si bëhet organizimi i korpusit të QSA-s në gjitha vendet ku përfshihet, si në diasporë dhe këtu në Preshevë dhe në Bujanoc? Qendrat, ndash qendrat që janë këtu në vend në Ballkan, domethënë në Preshevë dhe në Maqedoni, po edhe qendrat që janë në shtetet e Evropës, Belgjik, Zvicër, Gjermani dhe në Austri, gjitha qendrat janë të formuara sipas ligjit ku edhe veprojnë. Organizimi joni i brendshëm rregullohet përmes një rregullore të brendshme që e kemi, që është edhe rregullora e korpusit të Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit.
Kjo i rregullon mësëndaj edhe punën tonë, aktivitetin tonë, si dhe strategjinë tonë, si dhe koordinimin tonë midis qendrave. Qendrat janë të organizuar përmes një asambleje, e cila ka mbledhje të rregullta mujore, të cilat janë përgjegjës për t'i udhëhequr. Aty edhe saktohen punët që do t'i kryejmë, saktojmë strategjinë mujore. Mbledhjet e asamblesë janë të rregullta, përveç se nëse kemi diçka ose në një rast emergjent apo kemi edhe ndonjë situatë jashtëzakonshme siç janë vërshimet ku duhet të marrim vendim se si do t'i qasemi atyre. Organ tjetër përmes cilit koordinohemi është edhe grupet punuese për projektet të caktuara, si dhe është konferenca vjetore e cila caktojmë strategjinë për vitin që do të vijë. Zëri Dalipa, më thoni si bëhet për zgjedhja e përfituesve, cilë janë ato kritere apo që duhet t'i plotësojnë ato familje që të jenë përfitues, meqense që sa ka mjaft projekte pra në kuadër të QSA-s pra që për realizim dhe interes të familje me nevojë që janë këtu në Breshevës. Po është vërtet që në kuadër të aktiviteteve tona ne kemi një numër të konsideruar të projekteve dhe sigurisht që në kuadër të tyre projekteve janë përfituesit tanë, të cilët kalojnë në për, të themi kështu, disa fazat të seleksionimit, gjithsesi disa kritereve që ne i vendosim si kryesi dhe si korpus në përgjithësi. Tani po flas në cilësinë e kryetarit të QSA-s tonë në Preshevë dhe do ta përmendja dhe një gjë e tillë ndodh edhe në Maqedoni, pak a shumë një organizim i njëjtë. Kriteret janë ajo që është shumë do thosha domethënëse është që ne mundohemi që kriteret të jenë të përshkallëzuara në mënyrë që familja e cila do të përfitojë, do të jetë përfituese, të jetë vërtet ajo që e meriton. Si target kryesor, një nga po themi kështu pikat kryesore është përcaktimi jonë që një familje fillimisht të jetë mundësisht të përzidhen familje që kanë jetim. Pastaj përparësi kanë jetim apo? Po, në fakt mundohemi që të përzidhem sa më tepër familje që në të cilat gjenden jetim, sepse është një kategori e shoqërisë sonë që vërtet është, të themi, më e prekura. Pastaj kemi kriteret tona të brendshme që ne i përcaktojmë duke u bazuar në situatën në terren. Përveç kësaj, përveç këtyre kritereve tona të brendshme, ne kemi edhe aktivistët tanë, njerëzit në bashkësi lokale, sepse jemi të shtrirë thuajse në çdo bashkësi lokale dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me ta. Përveç këtyre kemi edhe kontaktet me po themi kështu strukturat zyrtare të bashkive lokale, të cilat neve na japin pastaj duke grumbulluar të gjitha këto kritere, na japin një pasqyrë më të qartë për ta vendosur se cila familje do të jetë përfituese, në kuptimin që të jemi më të sigurt që ndihma të shkojnë në vendin e duhur. Për ata desha të pyes se sa është bashkëpunimi me bashkitë lokale në Komunë Preshevë, ku dihet se s'mund të njihni gjithë ato vendet apo në vendet rurale ku janë apo në vendet tjera të njihni familjet mjaft skamnore që janë, pra bashkëpunimi sa është ndërsjellë në mes veti, pra që të ndihmojnë këtë drejtim që të gjeni më familjen e duhur për t'i ndihmuar. Është vërtet se shiko, ne tani po i bëjmë, kemi kaluar faktikisht 10 vjet funksionimit tonë dhe në fillim ka qenë pak më e vështirë natyrisht, po me kalimin e kohës ne kemi arritur që të shtrijmë rrjetin tonë në për bashkësitë lokale ose në për katundet kudo që gjenden ato dhe thuajse në çdo bashkësi lokale kemi nga përfaqësuesit tonë. Por përveç kësaj, thash e përmenda edhe më herët që përveç njerëzve që janë aktivistë tonë, ne kemi në maksimumin e mundshëm mundohemi që edhe në formë zyrtare përmes pushteteve vendore që janë bashkësitë lokale të jemi në kontakt dhe të bëjmë punën në kuptimin e asaj që familjet të përzidhen në mënyrën më të mirë të mundshme. Dismarja, mund të thoni si siguroni donatorët e huaj që të binde të janë donatorë të projekteve të QSA-s, të ndihmojnë këtë drejtim, ku dihet se diaspora ka një rol mjaft të madh pra në
ndihmesën e familjarëve të tyre këtu në komunë Preshevës në mënyrë financiare apo në mënyra të ndryshme si ndihmojnë? Kjo tema është bjege e madhe, se ka shumë për të thënë, po pja filloj deri dikon, se shumë mirë thave si i bindmi. Unë besoj se kjo mi mbind është një punë shumë e madhe dikan, sidomos në diasporë, se unë e di se shpesh herë kur më pyesin mua, po ku piqoni ato ndihma, ose shumica e shqiptarëve nuk e dinë se si gjendja ose sa fukara ka këto, sa projekte bëjmë, sa duhet të bëjmë, sa është nevoja, këto pyetje i shtrohen shqiptarëve vetë. Lejmu atineve që nuk janë shqiptarë, por atë na po mundohemi pra me gjeneratën e re që shqiptare në diasporë, cila mu nuk është si gjenerata vjetër, dhe më thonë me ndonë pak ma ndryshe, është pak ma akademik, janë për poziciona më të nalta, ato t'i përmbledhmi, edhe ti bëjmë change, ti krasojmë ato njëri që i kemi në limijet tona, edhe mujme më përparu kështu se nëse i bashkojmë atë përvoja që i kemi nave, që i kemi morë në diasporë edhe i bimi këtu, besoj se kemi mundësi me arrit më shumë. Për ata, ama pika nëmër 1 është prapë që i bindë mja une. Problemi maj madha që s'kemi lobuës komunës Preshevës, komunës Kumanovës, komunës Likovës, s'ko lidhe ku vepron që se aja. E që këtë rol mundohet të kryje që se aja. Kjo është pak punë e gjërë, punë e madhe kur e dim se që se aja punon për afër 100% vullnetar, ama na mundohemi prapë me atë punën tonë, të lobojmë, të tregojmë, të bojmë materiale video, foto, koj diçka, ose me dëshmoni që ka nevojë vërtet me ndihmu. Edhe nuk ka veç dëshmimi video, është edhe problemi që s'ka edhe lloj statistike këto, nuk dihet sakt se sa janë ato që duhen të kenë ndihmë ose të ndihmojnë, të mbështesme. Nuk dihet sakt sa është papunësia, i veç janë shifra, dikush flet për 40%, dikush flet për 80%, dhe më thonë shifrat janë s'ka konkrete diçka. Që shumë problemi madh, e nëse këtu mundimi me institucionet që janë këtu në komunën Likovës, komunën Kumanovës dhe me gjithë mediat, me fillu që soj punën, e besoj se për neve është shumë ma letë atjene t'i bindmi njerëzit se ka vërtet nevojë, edhe mundimi të krijojmë edhe projekte sidomos të qëndrueshme. Tëna pika e dyta është për donatorët, se si t'i bindmi ata po. Në çka është interesuar më shumë diaspora që ndihmojnë qytetarë që kanë nevojë në komunën Preshevës? Cili është fokusi i tyre më shumë që ndihmojnë anës tonë? Kur flasmi për shqiptarët, a fokusi normal ato e dinë shumica që duhet të ndihmojmë kështu afat shkurt diçka, domethënë një vjetët thjesht buka dikujt. Por opinionin gjerman ose përgjithësi jo shqiptarë që janë në diasporë, ato dojnë me po projekte afatgjate, që janë të qëndrueshme. E nëse do me po një projekt qëndrueshëm, duhesh me fillu prej fillimit, domethënë me ditë se si baj një aplikim, si baj një projekt propozim, e këto përvoja i ka veç diaspora, dhe më thonë tritë diasporës. Na ja kena fillu vetëm që në Maqedoni, ama edhe këtu në Preshevë, të bojmë aplikime të Bashkia Evropiane, të thithmi kështu buxhetet që të mujmë me bo projekte, po kjo është një punë shumë e gjatë dhe lip shumë vullnet, dhe lip shumë profesionalizëm për këta na u mundohemi, do më thonë sidomos diaspora edhe na në Gjermani jemi këtu për projekte qëndrueshme, ama sidomos mos t'i harrojmë edhe ato projektet afat shkurte, se ato janë paqetër, do më thonë njërit kur t'i në vitet buka s'ki shka ban afat gjatë diçka. Mbledhja e asamblesë dhe roli i sekretarit, cili është roli juaj në këtë asamble të përgjithshme? Çfarë roli luani juaj në këtë mbledhje? Çimoni. Sekretari i përgjithshëm ka lind si nevojë i zhvillimit, domthonë qësas vet. Kur dim se në vitin 2007 ka qenë qësa në Preshevë, vitin 2009 qësa në Zvicër, 12 Gjermani,
2013 Belgjik dhe në vitin 2014 është që sa në Austri. Gjithë ky zhvillim ka sjell të ajo që të ketë një institucion të ri për koordinimin e punëve tona, që gjithë ky korpus të ketë një strategji të vetëm, të ketë projekte të qëndrueshme siç tha edhe Islami dhe të kemi një koordinim më të mirë midis qendrave. Kjo e ka lind masandej nevojën që të ketë edhe dikush që e udhëheq këtë korpus dhe ne e kemi saktuar për shkak se secila qendër është e pavarur, mund i merr vendimet për qendrën e vet si të pavarur. Kemi menduar se nuk mund të jetë kryetar ai që udhëheq gjithë këto qendër, por kemi marrë si institucion sekretarin e përgjithshëm. Roli i sekretarit të përgjithshëm është pikërisht koordinimi midis qendrave, mbajtja e vijës të strategjike të QSA-s, që projektet të jenë vetëm në aspektin ligjor, që secila qendër projektet të ketë që janë të mbështetura në ligjet e vendit ku janë. Kjo është detyra e sekretarit të përgjithshëm, si dhe është detyra e sekretarit të përgjithshëm që të ketë koordinim me organizatat tjera dhe të ndihmojë secilës qendër në zhvillimin e kontakteve me organizata të reja, por edhe me diasporën shqiptare. Kjo e ka sjell atë që qendrat tona të jenë të koordinuara dhe të kemi edhe një vizë strategjike që vit për vit është duke zhvilluar si në aspektin e humanizmit, po sidomos vitet e fundit jemi të fokusuar edhe në aspektin e avancimit. Dhe dali përmendën në fillim që diaspora është kyç për është hap deg në vitin 2009. Ju si shihni nga ana, jeni përfaqësues të këtu në Preshev, rolin e diasporës? Diaspora në përgjithësi, jo vetëm në rastin e tonë, po themisht në rastin e Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit, në rastin e aktivitetet tona, por në përgjithësi ka qenë ajo që e ka mbajtur gjallë, po themi luginë në Preshevës tu, po gjithkund ku ka patur shqiptar. Është një rol, ndoshta do thosha i papërshkrueshëm me fjalë për rëndësinë dhe vlerën që ka diaspora në përgjithësi, konkretisht për aktivitetet tona që zhvillohen. Ne si QSA, që nga fillimi e kemi ditur pak a shumë, po themi që sidomos në fillim në ato hapat e parë që është e vështirë që të fillojmë të merrem me një aktivitet duke u bazuar vetëm në forcat tona të brendshme, po themi këtu lokale. Gjithmonë qëllimi ka qenë dhe vazhdon të jetë që të jemi si organizëm i cili u amundson njerëzve të vullnetit të mirë, vëllezërve dhe motrave tona që janë në diasporë, që ta kenë një adresë të sigurt, transparente dhe e cila, po themi kushtimisht, e çon amanetin e tyre të ndihmave në vendlindje në formë aty ku duhet. Domthonë, nëse flasim për rëndësinë që ka si diasporë, ka tash konkretisht për aktivitetet tona, rëndësia është e jashtëzakonshme. Ku flasim tek projektet të parameje kanë këtu, projektet që jeni duke realizuar kanë filluar së zbatuari bukë dhe shpresë, edukimi, strehimi, jetimet, përkraje dimrore, shporta dhe fitër bajram. Qendra Solidaritetit janë të rregullta këto? A mund të na shpjegoni me detaje pak se si? QSA-ja është një organizatë e mirëfillt, e cila në kuadër të aktivitetit vet realizon diku rreth 20 projekte. Tashi këto projekte ndahen, ne i kemi ndarë ose po themi për nga kohëzgjatja kemi projekte që janë të vazhdueshëm, kemi projekte që janë sezonale dhe kemi projekte që janë po themi urgjente të momenteve të caktuara, vasin po themi fatkeqësi natyrore që mund ndodhin ose gjëra të tilla. Tashi po të hyjmë që diskutojmë për çdo projekt, besoj që na merr kohë, po unë do të mundohem në pika të shkurta që të përmend për secilën kategori disa nga projektet. Për shembull, kur flasim për projekte të vazhdueshme, kemi parasysh projektin Bukë dhe Shpresë, që është një projekt i cili
mbështet familjet me gjëra ushqimore elementare dhe mjete higjieniko-sanitare. Sa për informacion, vetëm këtu në luginë të Preshevës kemi për momentin janë 35 familje të cilat mbështeten, ndërsa në Kumanov, Likov dhe një pjesë të Shkupit kemi dikun rreth mbi 50 familje në kuadër të këtij projekti. Pastaj ka dhe projekte tjera, për shembull është projekti përkraja e jetimit, që përkrajmë jetimet, mbështetja ndaj kësaj kategorie dhe në total edhe në luginë të Preshevës dhe në Maqedoni kemi dikun rreth 150 jetim, të cilët ndihmojnë me një vlerë 25 euro në muaj. Dhe synimi jonë që së shpejti këtë numër të arrisim deri në 200 jetim. Pastaj kemi edhe projekte që janë sezonale, siç janë projektet që vinë në raste të festave ose projekt sezonal tjetër mund të jetë përkraja dimrore që siguron mjetet, drunjë për ngrohje, ose pastaj kemi projekte emergjente që i kemi quajtur, siç ka qenë rasti i Kumanovës, pastaj rasti i vërshimeve në Republikën e Shqipërisë, rasti i vërshimeve të fundit, katastrofa natyrore që ishte në Haraqin. Domethënë, jemi munduar gjithmonë që në kuadër të aktiviteteve tona të prekim dhe të ndihmojmë të gjitha shtresat e rrezikuara të shoqërisë sonë. Ky është synim, edhe synimi jonë është që po themi të vazhdohet në këtë trend, të rritet mundësia për të ndihmuar akoma më shumë. Me një përgjithësi mbledhen së bashku që të merrni konsultoni, për shembull kemi një familje në Preshevë që duhet të ndërtohet shtëpia apo merret vendimi këtu në Preshevë apo mbledhje përgjithshme që konsultohen gjithë organizatat. Unë dohet dhe marr këtë drejt, po themi kështu kushtime që se mu drejtohet mua sekretari i përgjithshëm. Në fakt procedurat ose ajo vejmësia procedurës së realizimit të një projekti është pak a shumë e këtillë që ne lindi ideja këtu, pastaj kjo ide që mund për një projekt të caktuar, për një ndihmë të caktuar, hidhet në asambleje të QSA-s dhe pastaj aty në asambleje diskutohet se domthon a jemi të gatshëm ose a ja vlen të fillojmë një aktivitet tillë dhe bëhet projekt propozimi i cili dërgohet çdo qendre në diasporë, pastaj janë vetë qendrat të cilat diskutojnë dhe shohin mundësinë se sa mund ato ta përkrahin këtë projekt. Dhe nga përgjigja që na vjen nga diaspora, pastaj ne marrim hapa të tjerë që fillojmë me implementimin e projektit tonë në teren. Dhe natyrisht që për çdo gjë, siç tha më herët sekretari që është një organizëm siç është asambleja, për çdo, po themi edhe imëcira të vogla, ne e diskutojmë, pavarësisht faktit që çdo qendër ka autonominë e vet në të vendosurit për punë që mund t'i bëjë. Dhe të më thonë, se bëni mënyrën e promovimit të QSA-s atje në diasporë? Ndoshta kthehen edhe njerë te një pikë Ramadanit shumë mirë seki kur ka katastrofa natyrale në Hasanbek, rreshit. Po. Është shumë interesant se ka ndodhur kjo edhe përveç neve këtu shka jemi afër, domethënë shqiptar ose këtu në Ballkan, nuk ka marrë askush vesh. Domethënë tash unë edhe shoh rolin e qendrave të jashtme në këtë pikë sikur ne atëherë çka e kena bë, i kena bo një artikull të vogël në gjermanisht, e kena përshkruaj çka ka ndodhur, se familje duhen të ndihmohen, edhe e kena paraqitur nëpër media gjermane. Domethënë shumica janë prefazu se qysh ku ka ndodhur pse s'kena marrë vesh, se ndryshe s'ka pas mundësi. E kjo është edhe një farë lloj lobimi ose një farë lloj promovimi i projekteve ose thjesht me tregu se çka është këtu, çka ndodh këtu edhe si janë njerëzit. Asa për pikën e dytë dhe kjo po ndërlidhet njëjta, domethënë promovimi ose marketingu ose quhet si dush, ndoshta është pjesa më e rëndësishme e QSA-s, e cila është edhe më e rënda se duhen për marketing si gjithmonë njerëz
që ja din këtë zanat, që janë mirë, që kanë studiu këta, se me marketing mujtë me bo marketing negativ, ose marketing pozitiv, e kështu pak që se aja në marketing së shumica kur ndinë edhe se kina bon kaq projekte, thujmë se s'kina ndi deri tash për juve, thjesht që se aja nuk ka bo shumë marketing. Do më thonë, përveç se në komunë Likovës shka e njofin shumica, ose në komunën e Përsheve shka e njofin shumica, jashtë kështu kina promovu ma shumë institucionalisht. Zëri Kamiri, si sekretar përmendëm pra dhe po flasëm vazhdimisht tani për diasporë vini vetë nga perindimi ku jetoni atje, apo në thoni se është vështirë t'i bindi shqiptarët që t'i ndikmojnë anës tonë, apo është vështirë t'i bindi t'u huajt Gjerman apo Zvicran që t'i ndikmojnë? Unë mendoj se është diçka interesante që ndoshta nga aktiviteti jonë është diçka shumë pozitive. Njerëzit tanë janë përgjithësi human. Janë shumë human bilis, sa që gjithë aktiviteti i qësas edhe aktiviteti jonë nuk do të ishte kështu si që është tash, po të mës ishte edhe përkraja e gjithë atyre bashkëdhetarëve ose familjarëve tonë. Ne jemi këtu në Preshevë, jemi një rreth i ngushtë, por përgjithësi një shqiptarët njihemi edhe në diasporë midis veti. Dhe atje duhet vetëm një shkëndi ku njerëzit shohin pozitivitet tek një organizatë apo tek një institucion dhe e kanë atë shpiritin human ku gjithmonë kanë përkra shumë procese historike, po edhe këtë proces tash tranzicionit ku jemi tash, ne janë duke përkra. Sa i përket sa është vështirë që t'i bindim bashkëdhetarët tanë, ne si institucion mundohemi që të krijojmë fakte, që të krijojmë me statistike, që të krijojmë... Që se tonë të para se ku i qanë? E para punës është raportime që thonë jo, po edhe të krijojmë fakte si cilat familje konkrete ka nevojë, për çka kanë nevojë dhe si mund që një familje apo një grup shoqërisë ta ndihmojmë. Dhe kur këto vinë të qarta nga ana jonë si Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit nuk mungon gjithashtu edhe përkrahja e bashkëdhetarëve tonë. Kurse sa i përket të huajve, tek ata është pak më ndryshe, ne atje mundohemi që të punojmë më shumë me organizata tjera dhe me institucione tjera, shkaku se në mënyrë individuale është pak më vështirë që të bindim, kurse organizatat që janë atje tash si të njohura, me ata kërkojnë partner serios për implementimin e projekteve tjera. Dhe për neve është më e lehtë që këto organizata t'i kontaktojmë dhe t'i shkojmë me propozime konkrete. Dhe deri tash kemi arrit që të sjellim edhe disa projekte këtu, që është ndoshta edhe inovacion në krahasim me organizata të tjera. Një që dua të them në gjithë këtë, si krijimi i fakteve, si statistika që i kemi, kjo është vetëm e mundur fal rrjetit që e kemi. Sepse gjithë ne që jemi jashtë, në Europë, jemi të angazhuar 100% në punë tona, që jemi në profesionin tonë, dhe është e pamundur që ne të vim këtu edhe të përcjellim një familje apo të përzgjedhim një familje. Fal transparencës dhe fal punës të qendrave tona këtu që janë, i marrim gjithë ato informacione të gatshme dhe mund të ja përcjellim edhe atyre që ne e shohim si potencial për donimin ose për mbështetjen e projekteve tona. Edhe kjo është ndoshta diçka e veçantë që është duke na lehtësuar punën tonë atje dhe ata njerëz atje janë duke e parë edhe si një mundësi e lehtë për bërë diçka të mirë për vendin e tyre. Këtu ndoshta edhe një pikë shumë interesante, sepse në qoftë se këtu kanë njerëzit në përgjithësi ndoshta vështirësi financiare, unë si prind edhe gjithë ata që janë atje, kemi një tjetër vështirësi. Ajo vështirësi është se fëmijët tonë rriten në një sistem tjetër. Edhe në qoftë se ne nuk i lidhim fëmijët tonë me projekte tilla që janë, nuk me
raste konkrete, ku I tregojmë se si funksionon jeta ndryshe nga perëndimi, se si funksionon jeta këtu, për nga kemi jetuar ne këtu, ose kemi pas ndoshta edhe raste të tilla vetë në familja, po kemi qenë raste të tilla sociale vetë, është gati e pamundur që fëmijët tonë ta kuptojnë një gjë të tillë. Unë gjithë këtë punë që e bëjmë siç e sa, e shoh sa një të mirë që e bëjmë dikujt, domethënë atyre që kanë ndoshta nevojë për mbështetjen tonë, më shumë një të mirë që ja bëjmë vetvetes me fëmijët tonë, që e edukojmë në një frymë që ti vlerësojnë në ato gjëra materiale që I kanë vetë. Se për ndryshe nuk në sistemin që jetojnë atje është pak a shumë e pamundshme të vlerësosh diçka ku nuk mungon asgjë. Edhe kjo ndoshta edhe I bëj thirrje gjithë atyre që jetojnë atje dhe që na përcjellin në ta shfrytëzojnë këtë mekanizëm në edukimin e fëmijëve të tyre. Sepse fëmijët tanë janë duke u rritur atje në një luks ndoshta që ndoshta në afat mesëm do t'ju kthehet si bumerang, ku jeta I ka të vështirësitë e veta, dhe nëse nuk janë të përgatitur në këtë mënyrë, ka mundësi që të kalojnë në presionit të ndryshme. Që sa edhe gjitha organizatat tjera që mundohen të sjellin diçka për shoqërinë, e kanë atë mirën e vetë që sjellin edhe anë pozitive në vetë ata njerëz që donojnë dhe mbështetin projekte të tilla. Dalipi, të flasë sërish tek aktivitetet e projektet që janë pra të rregullta që përmenda bukë dhe shpresë ato për krajet dimrore. Mendon se këto projekte janë mjaft mira që ndihmojnë familjes që kanë nevojë, pra që keni listë dhe janë të rregullt pra që I ndihmoni, a mendoni se I kanë shtyrë për shkak se shumë vite ka munguar një përkrahje institucionale dhe I kanë shtyrë juve siç e sa të merrni këto përkrahje vend se të mirën institucionet përkatëse? Shiko, u përmendëm më herët që Soja ka bo një po themi një përvojë tani më 10 vjeçare me aktivitetet e veta, dhe është një fakt I ditur që këto projekte që ne jemi duke realizuar sot, që janë të vazhdueshme ose edhe ato që janë po themi në kategorinë atyre sezonale, nuk është se kanë qenë që nga fillimi. Por me kalimin e kohës është parë nevoja për të marrë me një kategori të caktuar të njerëzve në nevojë, dhe natyrisht që ne me I tërë korpusi ka dhënë atë, po themi, rezultatet e veta, idetë ndryshme, diskutimi, analizimi I çështjeve të ndryshme, se si mund të arrijmë të ndihmojmë. Tashi, konkretisht, u përmendën disa projekte me emër që janë pjesë e aktiviteteve tona. Unë nuk do të thosha që nëse institucionet përkatëse janë marrë apo jo, për ne është me rëndësi që ne kemi nderin, e quajmë për nder, që të jemi në shërbim të këtyre njerëzve të cilët janë në këtë situatë siç janë sot. Dhe çdo herë, natyrisht që ne jemi munduar që të jemi në bashkëpunim, qoftë me organizata jo qeveritare të tjera, qoftë edhe me pushtetet lokale ose kushdo që tjetë, me të gjithë ata njerëz vullnet mirë të cilët kanë dëshirë ose thjesht janë të përkushtuar që ta ndihmojnë shoqërinë. Ne kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi të hapur me çdo kënd, dhe besoj që ky është një nga çelësat e suksesit tonë që kemi arritur deri këtu. Çfarë do thosha unë, ajo çfarë ne kemi ofruar deri tani është jemi munduar s'paku që të jemi në maksimumin e mundur, që të jemi profesional në punën tonë, të jemi transparent, dhe që komunikimi jonë me shtresat e popullatës sonë të jenë konform asaj se si ata e kërkojnë. Kjo ka qenë pjesa e punës tonë. Ndërsa pjesa tjetër pastaj është nga pjesa e asaj që quhet donator ose dhurues, mbështetës të
projekteve dhe ideve tona. Natyrisht që koha ka ecë dhe koha ka treguar që deri sot ne nuk është se kemi bërë kushte di se çfarë shumë të madhe, po mendojmë se deri diku ja kemi arritur qëllimin. Meqense këtu për shef direkt prek një familje dhe shkoni vizitoni nga afër, shihni gjendjet. A mund të na thoni një statistikë këto 10 vite, ka rënja apo ka ngritje të familje që shtohet numri i familjeve me nevojë? Është e vërtetë që ne jemi në teren thuajse çdo ditë dhe përveç fizikisht vetë që jemi në teren çdo ditë që ballafaqohemi me raste të tilla edhe nga informacionet që marrim nga aktivistët tanë, të cilët i falenderoj përzemërsisht përmes këtij emisioni, të cilët realisht bëjnë një punë shumë të madhe, aktivistët tanë. Sa i përket numrit, fatkeqësisht po themi që gjendja nuk është se është përmirësuar në këtë drejtim, por ajo që neve na bën të ndihemi krenar dhe të jemi optimist në këtë drejtim është që gjithmonë popullata jonë ka ditë të jetë bujare, ka ditë që ta mbështes gjithmonë njeriu që ka nevojë. Dhe po themi ajo që neve na ka bërë të jemi deri këtu ku jemi këtu është kjo ndihmë, kjo bujari, kjo solidaritet që ka ardhur nga vëllezërit tonë, qofshin këta që gjinin këtu në lokalisht apo edhe vëllezërit e motrat tona në diasporë, sepse unë bile kisha dashur të përmend këtu që një kontribut përveç kontributit të padiskutueshëm të diasporës sonë, padiskutueshëm është edhe bizneset, kompanitë lokale, njerëzit, vullnet mirë lokal këtu në Luginë Preshevës dhe në Maqedoni. Dhe Ismail, shoh unë kohë këtë fundit nga një si gazetarësh, shoh dhe organizata të tjera që shumë të rinj kanë filluar nga diaspora të vinë nga afër vetë, shohin familjen, të ndihmojnë me sene të vogla të thënë ushqimore apo diçka. A është kjo një misë? Unë mendoj se nga ana tjetër ka qenë edhe një vonesë e diasporës që të vijë të kyçet më shumë këtu tek ne. Po ndashtë edhe nuk është vonesë, po a ka një farë kohë, besoj në diasporë ku shoqatat humanitare janë konë jo të dëshirueshme, të thojmë. Për çfarë arsye? Se ndoshta edhe kanë bërë gabime ose se di çka ka ndodhur me tjera të organizata dhe s'dua ti me hi shumë fell, po e di se janë dëshpëruar shumica edhe tash mundohen. Në keqpërdorimit që janë bërë organizata për të se janë ftohtë. Me siguri, ato në shka kanë bërë. Nuk e di vetë, veç e di që shumica janë konë negativ ndaj organizatave humanitare së shoqatave, edhe kanë provu fatin vetë, do më thonë vetë kanë ardhur, ose vetë vinë këtu, vetë mundohen. E bashkë për këtë arsye na i kemi themeluar në qendrat në Gjermani, në Zvicër, në Austri, në Belgjik, që të kenë mundësi një mekanizëm është për mua konë gjithnjë para se mja fillu në me qësa, a konë shumë e rëndësishme me ndihmu diçka, por gjithnjë është pyetja se si me bën ata. Kur të flas për provojës time, unë për mua nuk ka ma lehtë se sa vetë mi kriju një projekt me bashkëpunim, për shembull me qësa në Preshev, me pyet a është nevoja, a ka nevojë këtë projekt me bë, edhe me thonë se po bëjmë këtë projekt, edhe na bashkë, dhe me thonë, unë smuj me ardhë, sikur ka thënë edhe Parzit Mustafa, prej Gjermanisë për çdo projekt këtu me zbatu. Disa projekte muj me ardhë, ku të kem kohë pushimi, ose vimi, sikur shtja apo stafat, po është një mekanizëm se e njihmi, e dimi, jemi keq që sa dhe bashkë e krijojmë një projekt dhe bashkë e zhvillojmë. Edhe këtu është parën herë, unë se di se a ka qëra organizata ku bashkë kanë gjitë diaspora me vendaset këto. Një mekanizëm shumë i thjeshtë, ama shumë i vlefshëm edhe, dhe me thonë, ka mundësi me më bëha pak ma e mirë dhe ma e madhe. Zoti Kamberi, po flasim vazhdimisht që sa është pra një organizat serioze, një organizat e cila pra mirë me projekte mjaft të mëdha dhe të rëndësishme, po gjithë ky angazhim me këto projekte kushtojnë nga ana financiare. Na intereson opinioni, fakt edhe është pra dëshiron të di se nga rrjedhën këto, si mund t'i mbuloni këto shpenzime, kemi projekte të cilit
kushtojnë pra para të mëdha. Do shë para se të përgjigjim kësaj pyetje, desha një diçka tjetër të them atë të lidhur pak me Islam. Se përket si sa ka ndihmu diaspora dhe se a vonuar diaspora apo s'është vonuar diaspora. Ne që jemi në teren ose sidomos qendrat që janë këtu, shohim se nevoja për mbështetje të njerëzve është shumë e madhe se sa ajo që kemi ne. Po fal asaj që ne si popullat këtu lokal po edhe si shqiptar jemi të prirur që të ndihmojmë njerëzve tanë një barë shumë të madhe që normalisht do të bie që sas, e hekin familjarët e shumë familjeve këtu që janë. Edhe ne që miremi e shohim edhe në jetën reale se si funksionon kur keti familje që ndoshta na vinë në zyret tona, kërkojnë edhe i shohim që kanë nevojë, por ne ato mundësitë tona janë të kufizuara dhe mbasandej e kemi ose marrim informacion që dikush tjetër nga familjarët apo nga të afërmit të tyre ka zgjidhur atë problem. Me këtë desha të them që thjesht ky humanizëm që ekziston në popullatën tonë duhet vlerësuar. Kohën e fundit, sidomos me rrjetet sociale, është përflitet më shumë anët negative, duke harruar ato anët pozitive. Ne në këtë aspekt kemi shumë përvoja të mira me njerëzit e tanë, ku sikur të mos ishte ky solidarizim mes nesh, gjendja jonë do të ishte shumë më e keqe. Edhe ky solidarizim është në dy anët. Është sikur diaspora për vendasit këtu, por edhe kundërta. Edhe vendasit për diasporën. Se në qoftë se marrim që sa si funksionon qendrat këtu lokale funksionojnë me qendrat atje, asnjëra anë apo ana tjetër nuk do të mund të funksiononte po mos të ishte. E njëjta funksionon edhe me familjet tona. Familjet që janë në diasporë nuk do të funksionojnë edhe do ta kishin jetën shumë më vështirë po kishin familjar këtu. Po edhe e kundërta. Dhe kjo besoj që njëherë duhet secili prej nesh të ulemi dhe themi se kjo është diçka mirë, ta vlerësojmë dhe kësaj t'i japim rëndësi. Kjo sa i përket anës diasporës edhe vendasve. Kurse sa i përket financimit, tek çështja e financimit do të përgjigjesh më vonë, më intereson një gjë tjetër. Po flasim për ndihmën që ndërton edhe shtëpi familjeve që kanë nevojë, po ashtu edhe ushqime të rregullta. Mendoni se keni ndonjë strategji për të ardhmen, ndonjë strategji të afërt më shpejt që ta bëni një zgjidhje, ta zbusni këtë varfëni, apo se po shoh familje që ka pasivitet që kanë ushqim të rregullt dhe kanë të ardha nga qendrat sociale dhe nuk mërziten më shumë. Ndoshta gaboj këtu, po shoh edhe një pasivitet tek disa kryefamiljarë që varen për këtyre dhe nuk mundohen diçka të bëjnë më shumë. Kjo që e thoni ju, ndoshta mund të jetë një pjesë, ndoshta mund të jetë 10%. Pjesa më e madhe e atyre që përfitojnë janë me të vërtet persona, familje që ka nevojë. Po vi vetëm një shembull. Në qoftë se kemi një nën që është e vej, është rrit jetim, dhe ata fëmijë janë 2 vjet, 5 vjet, 10 vjet. Kuptoj këtë rast. Këto raste do të ketë gjithmonë. Dhe këto raste janë që nuk mund të presim që brenda spaku 10 viteve të ardhshme ato të pavarësohen. Këto raste kanë nevojë gjithmonë ose për familjarët, ose për një organizatë si që është i qësa. Kurse sa i përket pasivizimit, njerëzve unë nuk e besoj që ne si organizata jemi duke pasivizuar këta persona, shkaku se vizitat që i bëjmë janë të rregullta. Ne shohim kriteret e para që i kemi gjatë përzgjedhjes të familjeve është se a janë të aftë për punë. Në qoftë se është ndonjë person, përvoja ka treguar edhe diçka tjetër, është interesant ndoshta publikun dihet. Se ka raste ku ne mbështesim një familje, pa marrë parasysh se kryefamiljari ndoshta është ose person problematik,
themi problematik në atë kuptimin që është harxhues I buxhetit familjar. Po ne si shoqëri edhe ne si organizatë nuk mund ta dënojmë fëmijën e atin për shkak të deprimit një prindit pa përgjegjshëm. Derisa të kemi mundësi që ta mbështesim këtë familje, do ta bëjmë gjithmonë. Mënyra se si e mbështesim këtë familje dallon. Nëse kemi familjar që janë të papërgjegjshëm, atëherë strategjia jonë është që të mos e mbështesim në mënyrë financiare, po ta mbështesim me gjëra ushqimore, ku përfitojnë drejt fëmijët ose edhe prindët e atyre fëmijëve. Kurse sa I përket familjeve që kanë të smur, ndoshta shumica ose ata që kanë mundësi të punojnë, janë aq shumë të zënë me persona që janë të smur që gati është e pamundur që të kujdesin për anën financiare të familjes. Për atë edhe janë ato kriterit tona që I vlerësojmë dhe I japim pikë asaj familje më shumë, edhe pse ndoshta në opinion duket se jemi duke e mbështetur një familje që po e bëjmë, ta themi kështu, pasiv. Por gjithë përvoja ka treguar se nuk është ashtu. Një diçka tjetër pas taroj është edhe shumë pozitive. Ne kemi pas raste që ndoshta prej përfitues ta përcjellim në këtë 10 vjetorin tonë që është bërë ai që ka mbështet apo ka donu për projektet tona. Kur ndoshta një familje jetim dikur ka qenë 2-13 vjet kur nuk ka pas mundësi, edhe ne në atë kohë, ndoshta 2-3 vjet e kemi ndihmuar, tash ata kanë arrit, 10 vjet janë dikur 24-25 vite, ata kanë arrit dhe janë bërë të pavarur, plus janë ashtu financiarisht që të mund të mbështetin projektet tona. Dhe ne shohim se ata edhe kur mbështesin projektet e tilla, e mbështesin me një farë korrekcie, me një farë përullësie se e din rëndësinë e asaj që e kanë kaluar dhe se sa I kanë ndihmuar atë. Do si organizat. Për këtë, në gjithë këtë punë është ana emocionale që ne shpesh emocionohemi kur shohim raste shumë të vështira, po është edhe një farë kënaqësie kur sheh se ke arrit dikën që ka pas nevojë në një farë kohë, tash e bën një person që ndoshta të mos kishte këtë mbështetje, ndoshta do të kishte kapur në një rrugë të gabuar. Tek çështja e parë, çështja e financimit. Sa I përket projekteve tona, janë pak a shumë 3 grupe ose 3 burime për nga financohemi. Janë biznesit lokale, që fal bashkëpunimit edhe raportimit ndaj këtyre bizneseve e kemi mbështetjen jashtëzakonshme. Bizneseve lokale, njerëzve që janë këtu lokal që nuk kanë biznese, po fal asaj që na përcjellin neve, vinë në zyret tona dhe interesohen për aktivitetin ton, ata gjithmonë na kanë mbështetur neve. Ndoshta ai burimi më I madh është diaspora, ku fal raportimit që ja bëjmë atyre, përcjelljes që na bën përmes rrjeteve sociale, edhe aty kemi një burim shumë të fuqishëm të financave. Ndoshta është edhe diçka tjetër pse është edhe kaq e lehtë, sepse ne kemi në vendet ku veprojmë kemi edhe xhirollogarit tona. E për secilin është shumë e lehtë të donoj ngrasime sikur të vinte atje apo të dononte nga një shtet në një shtet tjetër. Ajo është edhe një lehtësi shumë e madhe ku njerëzit tash edhe gjitha pagesat bëhen edhe online. Shumicën e donatorëve përveç telefonit nuk I njohim edhe fizikisht, sidomos në diasporë, ose thjesht në telefon ose përmes emailit kontaktojmë me ata. Po një burim më I madh është domosdoshmë diaspora jonë. Burimi I tretë janë projektet që kemi fituar tek organizata të ndryshme, sikur që janë projekti I dimrit e projekte tjera, dhe këto janë burime financiare ku neve na mundsojnë që t'i zbatojmë projektet tona. Këto janë 3 burime kryesore
prej nga i financojnë projektet tona. Dhe Dalipi, po kthehemi tek projekte, më intereson më tek strehimi, do të flasim për sigurimin e kulmit mbi kokë familjes që ka nevojë. Shohim disa familje me të vërtet ka nevojë për një shtëpi, shohim gjendje brenda si jetojnë të rënuar, po keni ndonjë variant tjetër që për shembull të bëhet renovime së një shtëpie? Mos shkohet vetëm direkt të ndërtohet nga themeli, por të bëhet renovimi. Keni pasur kështu ndonjë gjendje apo keni parasysh si organizat që të bëhet renovim të një shtëpie, mos të shkojnë të bëjmë në fakt shpenzimin që mos investohet kaq shumë të hollat parash? Është vërtet se Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit për këto 10 vite të ekzistencës saj ka arritur që të ndërtoj një numër, po themi, të konsiderueshëm të shtëpive. Ne si QSA deri tani kemi arritur që të përfundojmë 13 shtëpi dhe kohëve të fundit përmes shtëpisë suaj mediatike kemi bërë edhe një kronik ishte në lidhje me një familje tani që do të fillojmë ndërtimin në një shtëpie në një fshat caktuar këtu në Preshevë. Sa i përket rëndësisë së këtij projekti, do të kisha thënë që janë raste shumë të vështira dhe momente shumë emocionale kur takon, viziton shef një familje e cila jeton në kushte në të cilat jemi dëshmitar të asaj se si jetojnë. Ne e dimë se ndërtimi i shtëpisë është një investim, po themi, kapital, një investim shumë i madh dhe ka shumë familje të cilat ndoshta, po themi, kushtimisht bukën e gojës edhe mund ta nxjerrin, po kur është fjala për ndërtimin e shtëpisë është thuajse krejtësisht e pamundur. Në pyetjen tuaj që drejtuat është më mirë që për hir të kursimit, po themi, të mjeteve në mënyrë që të mos harxojmë shumë dhe të bëjmë merremetimin ose renovimin e një shtëpie të caktuar, ne si QSA kemi një politikë të funksionimit tonë që në rastet kur shohim se një familje jeton në kushte të vështira banimi, qëllimi jonë është që ajo familje të zgjidhet çështja një herë për gjithmonë. Gjithmonë është në kuadër të aktiviteteve tona të kësaj historiku tonë që ne fillojmë nga themeli dhe siç quhet me qelsa në dorë, që mbaron shtëpia komplet dhe thjesht i hiqet një nga barrat, do themi, kryesore materiale një familje që është sigurimi i kulmit mbi kokë, gjithsesi sigurimi i banimit. Deri më tani ne kemi thash numrin si numër e përmenda, po kemi parë se në Lugin të Preshevës dhe në Maqedoni vërtet ka raste që jetojnë në kushte shumë të vështira dhe jemi munduar me ato kapacitetet që kemi patur, me mundësitë që kemi patur që të dalim në ndihmë këtyre familjeve në këto region, në këtë region ku ne veprojmë. Ndoshta është vetëm një fakt ta përmendi sa i përket strehimit apo sanimit të shtëpive. Zakonisht rastet janë sociale kështu me të vërtetë në mënyrë shumë trënd sociale, ose nuk është shtëpia vetëm, ose jetojnë me shumë persona tjerë që është e pamundshme sanimi i asaj shtëpie, ose është shtëpia në atë gjendje të keqe që sanimi nuk ka kuptim. Për ata deri tash gjitha rastet që kemi pas është dash që të fillojmë me diçka të re. Ajo që kemi bërë nga ndonjëherë është ku kemi sanu nyjet sanitare, sidomos për ato familje që kanë pas të smur me paralizë. Atëherë kemi bërë që njërën sanitare kemi përshtat për personat me aftësi të kufizuara ose që janë të paralizuar. Kurse tek familje tjera që kanë pas nevojë për strehim, zakonisht kemi shkuar me, siç tha dhe Rëndani, me projekt të ri. Dhe më të thoni se mbani kontakte të rregullta me organizata tjera jo qeveritare, qofshin këtu apo në diasporë,
me qenë se janë përfruese të parafërta edhe organizata tjera që ndihmojnë familja me nevojë? Varsisht, ne nuk mund të themi që majmë kontakte të rregullta me gjitha organizatat, se ka dhe shumë. Ajo që, sidomos kohëve të fundit, kur them kohëve të fundit, është 3-4 vitet e fundit, është interesante se gjitha këto organizatat, ose themi shoqatat që janë lokale, ose të fshatrave, ose që janë lokale, kanë në shumë raste kemi kur ato kanë kërkuar kontakt me neve për zbatimin e projekteve. Dhe me ato kemi kontakte shumë të mira, kemi kontakte të rregullta, vizitohemi mes veti, kemi pas edhe bashkëpunim ku kemi zhvilluar projekte të ndryshme. Kurse sa i përket organizatave ndërkombëtare, me ato zakonisht merremi përmes anës, domethënë vijën zyrtare, përmes emaileve dhe projekt propozimeve. Me ato takohemi kur na jepet mundësia, sepse nuk është edhe shumë lehtë që takohesh me organizata të tilla, por me ato zakonisht mundohemi që të marrim kontakt përmes projekteve dhe propozimeve që i dërgojmë ne, ose ata kërkojnë që ta zbatojmë një projekt. Meqense pa mbanim mbledhje të rregullta mujore, tani jeni pranë në prag të konferencës 2 ditore, e cila pritet të mbahet në Preshevë të shtunën dhe dielën. Na flesni lidhur me këtë konferencë pikë të shkurta se keni bërë përgatitjet. Konferenca vjetore zhvillohet zakonisht në secilin qendër në Evropë ose këtu, një herë në vit. Ideja është që të caktojmë strategjinë tonë për vitin, ose të bëjmë një reflektim të vitit kaluar. Tash këtë vit është pak i veçantë sepse do të bëjmë reflektimi për 10 vitet e kaluar, për shkak se kemi edhe atë jubileum e 10 vjetorit. Dhe gjithashtu bëjmë edhe strategjinë për vitin e ardhshëm. Prapë këtë vit është pak e veçantë se do të mundohemi që të bëjmë një strategji për 10 vitet që na presin. Konferenca është tradicionale, marrin gjitha qendrat pjesë. Zakonisht jemi midis 30 dhe 40 personave, ose antarë të kryesisë. Këtu dua t'i falenderoj gjithë ata antarët kryesisë që marrin mundin dhe shpenzimet që të vinë në këtë konferencë, sepse gjithë ata duan që ta marrin 1 apo 2 të lira, të vinë ekstra këtu ose në ku i mbajmë ato, dhe të lojnë edhe familjet e veta. Kështu që falenderoj përzemërsisht gjithë ata që marrin pjesë në këtë konferencë. Këtë vit do të kemi edhe musafir të jashtëm, ku me ose donatorët ku kemi ftuar, që me ata të reflektojmë pak se çka mund të bëjmë tek projektet e tona, që projektet e tona të bëjmë më të qëndrueshëm. Siç e përmendet edhe ju, të mos jenë projektet vetëm diçka afat shkurtër, po përmes projekteve tona të ndikojmë tek grupet përfituese që të bëjnë të pavarur ose gjysmë të pavarur në aspektin financiar, në një farë afati kohor, afat mesëm të themi kështu. Meqense që sa pra këto 10 vite ka bërë mjaft, është një organizat, do thoya ndoshta në gjithë rajonin që e vetmja ka mjaft projekte gjigante që realizon. Por për fund mua më intereson cilë do të jetë misioni të ardhmen, vizioni i ardhmës të QSA-s për të ardhmen. Meqense arritëm nga dalë në fundet të këtij emisioni. Ne që deri tash ose themi kështu, në 7 vitet e para jemi koncentruar më shumë në aspektin humanitar. Domethënë duke zhvilluar projektet tona, duke zhvilluar ide të reja, duke munduar që të krijojmë edhe kontakte me organizata apo me diasporën për projektet humanitare. Tash kohën në 3-4 vitet e fundit jemi të fokusuar që aspektin e avancimit ta zhvillojmë. Për një arsye të vetme, e para sepse kemi nevojë, edhe e dyta sepse kemi potencial. Sikur këtu, po edhe në diasporë ne kemi mjaft njerëz apo individ që janë shumë të aftë, që kontribuojnë për shoqërinë ku janë atje.
Ne kemi persona apo individ që vinë nga këto troje, që udhëheqin kompani me renommé ndoshta edhe botërore. Edhe kjo për neve si QSA është ndoshta edhe pak a shumë si mëkat nëse smërrim që të aktivizojmë këta persona apo për të mirën e kësaj shoqërisë. Dhe për këtë edhe fokusi jonë përveç projekteve humanitare që do të zhvillohen, është që ta zhvillojmë edhe aspektin e avancimit përmes potencialit që e kemi ne, vetëm duhet që ta zgjojmë dhe ta vëmë në shërbim tonin së pari edhe në shërbim të shoqërisë. Për fund, cili do të ishte mesazhi juaj drejtuarit jetë shikuesve? Mesazhi jonë si QSA është që në qoftë se angazhimi jonë në një organizat apo në një aspekt për të ndihmuar shoqërisë na merr kohë. Afat shkurtë dhe afat mesëm, po afat gjatë me siguri është diçka që na kthehet shumë shpejt me një kënaqësi që nuk mund ta gjesh diku tjetër, me diçka që familjet tona i shef që kanë një vizion ndryshe për jetën dhe jemi shumë më të lumtur kur shohim se kemi kontribuar në shoqërinë tonë. Sepse unë shpesh edhe e them cili do të ishte ai qëllimi im, qofse mbas 40 viteve o 50 viteve ku kam punuar për veten, do të ndalesh edhe të thoja çka kam dhënë për shoqërinë. Do të ishte diçka që ndoshta mbas pensionimit tonë do të themi pas kam harruar të bëj diçka në këtë jetë. Kështu që secili le të angazhohet atje ku e shef veten, po spaku le të angazhohet përveç aspektit privat edhe në aspektin shoqëror, dhe me këtë besoj që do ta ndryshojmë dhe do të sjellim një të mirë në shoqërinë tonë. Dhe Dalipi, për fund, cili do të ishte mesazhi juaj drejtuar shikuesve të përçoni mesazh si QSA? Unë në fakt në vend të mesazhit, meqense besoj që sekretari i përgjithshëm e dha mesazhin, unë në vend të mesazhit do falenderoja në emër të tërë korpusit të QSA-s, të gjithë njerëzit vullnet mirë që nga pjesë ndajnë për njerëzit në nevojë, aq sa kanë mundësi për nga xhepi i tyre, do thosha. Këtu do përmendja, do filloja në fakt me bizneset tona lokale, me njerëz vullnet mirë lokal, duke përfunduar natyrisht me diasporën tonë, me vëllezërit dhe motrat tona në diasporë, të cilët janë ajo, të themi, shtylla kryesore e të gjithë të hyrave dhe aktiviteteve tona që bëjmë këtu në teren. Veseli, për fund? Po, unë kisha falendëruar gjithashtu gjithë donatorët që kanë sidomos në diasporë, se ato na kanë besuar neve dhe alo na besojnë, edhe besimi ashtu duke rrit, dhe janë të pa që QSA-ja është një mundësi shumë e madhe për gjithë për ata. Unë i kisha lutur gjithë ato në shka ndoshta hezitojnë në të na kontaktojnë përmes faqes tonë www.solidaritetit.com ose në të na shkruajnë një mail, nuk ka problem, kemi qendra në çdo shtet gati ku jetojnë edhe shqiptarët. Kështu që të kontaktojnë, mos hezitojnë, ne jemi një organizatë e hapur për gjithë dhe shpresoj që në të ardhmen do të vazhdojmë me ata. Faleminderit që u përgjigjet ftesës dhe ishit mysafir në studion tonë. Faleminderit erdhët dhe na nderuat. Faleminderit. Të nderuar shikues, erdhëm në fund të këtij emisioni. Gjatë këtyre minutave për patë rastin të flasim lidhur me 10 vjetorin, pra punë 10 vjeçare të Qendrës Solidaritetit dhe Avancimit, ku dëgjuat pra edhe nga afër nga njerëzit e parë të QSA-s për punën 10 vjeçare të projekteve të ndryshme që ka realizuar këto 10 vite. Ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë, miru pafshim, emisione tjera të radhës.